do të thot, misioni i arsimtarve, përveç që të kësha thonë se është madhor, do të quaj edhe do të quaj edhe hinor. Andaj, lusë, ashtu si që keni vazhduar, si që keni kryuar generata drejtani, që i përmendi drejtori, si në mos këtu në Strimnicë, pasi që keni breza të shkëllqyëshëm, që s'paku që një punë para dhe pas me, të vazhdojnë edhe më të tje, që ne të mundësojmë kësaj shoqërie nesër të kemi një të them një shoqëri, apo të rritur në zënës, të rritur dhe të edukuar, që në të ardhmen të kontribuojnë edhe më tepër për shoqërinë dhe për kombin to. Infrastruktura sigurisht që është ajo edhe mbarvajtja arsimit, por si dhe mos infrastruktura që në takon neve si komunë të meremi me te. Është vërtet që projekti i nxemjes qendrore dhe dishemeve dhe gjava drektorin me kujdes ishte imi shumë pritur, por me gjithate ja dola. Edhe unë në vitin 2009, kur isha këtu, nuk e dija se është ashtu, por më vonë e dija dhe në vitin 2013 më besoni që të them dhe jesha edhe fajtor që nuk arritëm, por falë Zotit, falë bashkëpunëtorë, Ministrit të Arsimit, ne ja dolëm. Gjatë vitit të kaluar, shkollës ja paguanim harxhimet e rrimës, me të vetmin qëllim që ata të kenë një jetë shtesë për hartim të dokumentacioneve teknike, si që jemi duke bërë tani me dritaret dhe me ca investime tjera këtu që duhen. Kështu që bashkë me shkollat në teren, pasi që ne kujdesim edhe për 13 shkollat tjera, të kryojmë kushte më të mira. Besoj se bashkë do t'ja dalë, me planin urbanistik regulohat edhe që është para shkuarjes dhe transport, regulohat edhe rrethoja dhe obore, gjithësisht vendosen kufijt e obore të shkollës, që ende janë të pasgjithura, dhe kështu bashkë besoj se dan nga dalë edhe do ja dalë. Ju përshëndes dhe uroj fe.